i di për veten tem ato. A i kupton? Po, Unë nuk ndikohem. Unë do me thonë, sa i përket pjesës së të pamnit, unë të njëtën tem e kum një të më thonë mu je e bukur. Nuk më bën mu përshtypja. Po jo, një plus o një minus, ata thotë apo jo. Për mu bukuria është e brendshme. Okej. Që kjo është më vlerë, nuk ka vlerë se sa e bukur jam, se s'është e jemja, nuk ka meritë e jemja. Faleminderit Zotit, po s'është meritë e jemja. A tha Dini, tha pse tha ti po qef, tha, Eliona me fitua, thash Dini, thash, që ajo mesazhe, po pse më kallzoj mu se çfarë karakteri, çka po baj ka kjo për me fitu. Dy sena kam detaje, kam zbulu Eliona që është eksist... Lojë, am të folë, sot të më interesu historia. Kur kena lujt lojën me torte, e kam po çfarë inatçari ish. Më ka pëlqy, edhe inatçar. Do i ki mu ma shti tortën, inatçar, po. Do i ki mu ma shti tortën me shpirtë, me zemër, me zotë, shka s'më thoj. Këti si kona, të unë jam kona. E para, e dyta, ku e pyta Elionën, thash, a ki qef me të fitu çmimin? Qartë. Do me thonë, unë e kuptova aty shumë sene. E, që fësoni të jep ty një këshill, nashta jam të bo për lojë për me të zbulu, Amerikanët ose Zvicranët e ka një shprehje, e pi dikuna forcë, E pi dikuna vëmendje, edhe ja merr karakterin. Edhe pjesa xhelozisë, që se unë e ty të livdoj, e kjo vunë, unë ja kuptoj karakterin. Po çka ke kuptu ti ta çka ke kuptu, po jo, ti s'ke kuptu kurgjo. Unë jam një që po që jo, ti s'ke kuptu kurgjo, se na tën kohën kena thonë, o janë të bukra, janë të bukra. Edhe jo janë të bukra. Janë të bukra. Secila ka bukuri ndryshe ndryshe. Pjesë e xhelozisë lojës. Kjo e ka ndryshe, kjo e ka ndryshe, unë e kam ndryshe. Unë e më më kundërshtare më i madh, po A ke po ty femna ku liftojnë për një mashkull? Benita dhe Dojqe. Ose një femën se në shon një mashkull e në shon një femën. Si ma herët tha prom s'të kum njoft, tha tash po të njoh. Po, po. Se ti po bjen kundërshtim every time me lojën. Ti every time po bjen me vetën tonë në kundërshtim. Para 10 minutave i the çikës prom nuk të njofta. Ai tha, nuk të njofta, më tha. Nuk njofta. Bravo. Po faleminderit shumë Lab. Faleminderit shumë Lab. Qëre tipik, Pavarësisht ka ti jep komentet me kungja. Pavarësisht ka ki kuna sa. Duke thënë pjesë e lojës, thonë çfarë mendojnë me të vërtetë. Duhet pak me dosa. Edhe pastaj ta ngec pa është pjesë loje. E që e që kjo është që mu po më pengon. Jo, pra. Përderisa para 10 minutave tha nuk njofta Po thuje që është e vërtetë dhe ke mendimin kështu. E tash këtu, e tash këtu ja bën ti më e Po, e kam bukur. Tash të cil, ku është? Ku po qëndron? Ai thash, Ku po qëndron? thash, çet mendim i thash, çet mendim i thash. Çet mendim i thash. Që kjo i bjen Buka që jena çdo sen talla. po bëhet me tendencë. Buka jena ta, jena Se mua Ludo, nga tërë ato herë që më bëjnë komplimente si vishe, unë sa bukur vishesh Dolce, grazie, që ma thu se çdo femër i pëlqen që ta Po vishesh, ata komplimentoj të një këtë bota. mashkull si vishesh. Po ata të këtë bota se vishesh Në qoftë se ky ma mirë. thot një herë, Dolce, një gjë më qysh të keqe, vishesh ti, unë jam mu marrë për syt mi keq. knoq. Nuk jam marrë për Nga lojë. qysh veshësh ti, mu syt mi knoq. Po, grazie. Është një kompliment shumë i bukur që ne e kemi qef të na Mu mi knoq komplimentojnë. syt o vlla. Pik, mua Pero, në qoftë se Ludo e thot një gjë të keqe, ose si vishem unë, ose si rri unë, aty ta marrë seriozisht Ludo, nuk ta marrë për pjesë loje, si e thoni juve, Jo, jo, se ju e apo thoni si të fjalën, kuptu po se ti. thoni është loje. Jo, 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 jo. Qoftë unë e livdoj nitën, e ti reagon ashpër. Po themi gjë tjetër. Atëherë unë e tham, okej, pe të kuptoj edhe pa karakterin Se pastaj e thoni një fjalë, pastaj thoni është pjesë e lojës. No, është ajo që mendon ti për atë person. Ja, ja, si të kuptu. Te reagimi, thash, jo te... Jo, këtë që tha Labi, që i ka thënë Benitës A, ti nuk ka mirë. Po e pra, është ajo që mendon, pra. A, so mirë. Ka lidhja. E kjo i bjen që pe bën me tendencë para tjera, që po të livdon, po kur po jeni ju dy, ty po të thot, s'po të njoh pa grim. Atëherë, që kjo? Që të që të O Nita, dëgjo çik, dëgjo çik, se gabime kanë të dy. Ças janë ofendu e ças janë thënë, ky çaj ka thënë kësaj je krejt e bome, këte janë dej, okej, edhe prap janë zënë shumë për këtë pjesë, po, edhe prap kanë nejt bashk, prap kanë nejt bashk. Plus i ka thonë, qa po rrimë të në kohën Po, që shtu? Po, e, këtë e di se e kam dëgju. Pero gabimi Benitës që kanë ndejt bashk këtu. A është e vërtet sa të ka ofendu? Nuk është ofendim. Sa të ka thënë ti e Po jo, bame ti, gjasme me të ofendu. Jo, zemër, se kjo ka thonë në rrëfim, unë jam bullizu për qëto Bravo, aty është gabimi Benitës. Nuk duhet të bësh me njeri që të ofendon. Filloja përmeni që ato që qika i ka vujt jashtë. Qashtu, bravo Nita! Bravo Nita! Ti ke thonë për operacione. Operacione, qa i ke krejt Po shaka e more, ke thonë ti nuk bën shaka e që ti veç shako nuk din me bo. Unë e kam që besa në ditë në pita, ku ti do që? Ti shako nuk din me bo. Ti veç e ki të një me fjalën e shako, se ti s'di çka shakoja. Edhe Benita e di shumë mirë. Nuk ja ke thënë për lojë, ja ke thënë pasaj prap këto Po tani puqi puqi, e bukura e bukura, qysh e bukura kur ti dje i thek je kejt operacione. Shaka më kjo motra? Mirë ka. Bravo. Të mirë ka. Shto dhe kjo ka. S'merreni vesh, o Po vlla. ka, edhe mos u përzi se ti lidhe s'ki për bukuri se s'je i fashion, ti e ka nga tarë, vlla, mi thonë unë ndryshe. Ti lidhe s'ki as për make-up, po unë punoj me që si njerëz. Po. Pa të lutna, po mos u përzi çka s'din. Për një me tha, për muzikë je doktor, për shumë të tjera, për, për bukurie, për make-up, e për kësaj Që ata u dokshi shumë qërkuz, kur janë nisë me komentu njëri Me këndu. tjetrin për mire, me, Pse? Me bo, a, kur... Si kesh këtë do ditë që ja tha brrr, Ja, u qikës kursi. ato, A, po. tha po rrinë të në kontu, ja bo... Aty është gabimi, ata- pra është gabimi të gjithëve aty. Edhe unë e ka po si pa make-up, si make-up, unë e shef pi mrenshmit, se unë njeri mirë energji. so sorry. Se jashtë njeri I'm normal so se do sorry. këtë mirë, amo energjia o pis mrenshmit. Kur je gabim, je gabim. Javën tjetër është shkon edhe ju të shtëpia. Ti vi që ato e kinë mana. Po mirë, po në shtëpi do Për më vemi. mëqu mu të shtëpia, Javën tjetër. ti u dosh më konë këtë dikush tjetër. Për më mëqu mu të shtëpia. tjetër shkon tjetër. Ti nuk Ti ki i cili as shan shprehje qytetin me tim që fol me flasin mu. ndryshe. O, absolut, ajo Si t'kam nuk- prit ajo të qosh s'penu bari hiq, me ajo nuk mrekulli, pen- s'ke pagu ajo as nuk- pija, ajo ti nuk s'ka lënë me penu- pagu. Qa? Shoqënia s'ka lënë as O pija vlla, me nga i pagu se na merr jemi ky këto kry. informacione, o vlla. Pa, kjo më ka Po, thënë vetë. Jo, më s'është e vërtet. Kjo më ka nuk thënë është e vetë ka qenë vërtet. rove, este qosh bari, E, tha ju felni ndryshe. Ngosa i keq është, muhabeti jam u konë, jam konë 2-3 herë Unë tash me muhabetin e saj e kam flas. një shoqe në Rahovec, që shikoj ku muhabeti jam. Familje Danuza. Është qytet shumë i bukur, tha çfarë mbi Jo, jo, ti the flasini- Çfarë mbi flasni kam, thash ndryshe. Danuza. Ka. Thash edhe jena kun me një kafe që në qosh shumë i bukur. Që ka që kun Jo, muhabeti jo, jo, jam. ju fletni Pasha ndryshe. Zotin, ky tash ti po Jo, mëre, kamera janë. Po Ti ju ma nuk ke falni keq përdorur ndryshe. qytetin tim. O ju nuk falni ndryshe. Po s'falni ndryshe ju, qysh ka me thonë unë falni ndryshe kur ju s'falni Ti ma ke ndryshe. përqesh qytetin tem. O kamera dalin, Mare, qysh janë dolin kamera po ma aty. pe dalin. Ti nuk Po, mundesh me shaj dalin, po tonin mos micin, rrej. Adillah O, mos Bugarin, kush o moj Bes- Toni Beqi Mici? Silka, S'mundesh me këta. Kush janë, more, Smajl këta? Aktifin, s'mundesh me këta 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 Kush janë komandantët që kanë këta? qenë që kanë ra për kombin tonë. E S'mundesh. kush janë këta? Ti ki po kret Daj, ata. mos flisni me Po fjalë kush kaq të janë mëdha, këta? o vlla, për Po kush luftra e janë këta që gjëra, në se si spinje ti po njohin. thonë ke fol keq për ta? Ti ki Daj. shaj këta. Do të thotë La. që Kush ti janë po këta? foli ndryshe, ti s'mundesh. Po Lab. kush janë këta? Ose Kush te janë pro. këta? Oj dop. Që ta kërë me Oj qysh shpiti. dop, ndom, ti nuk i as fjalor, ti nuk i as ftyrë, qa ka pret pret ftyrë, Ty s'ki sa? hit zero, zero. Unë e përsa thash promi, vetëm i lojtar mrena që nuk ka fake je ti, se ti që ky je i njëjti jashtë edhe mrena. Po, Që ti- ky i ti pa që shan ftyri, sërbisht. Që ky i Ti pa që shan me ftyri, fjalë- me që ky fjalë armikut. rrencë, Boll, me që këtë ky fjalë dallavergjia, serbiste. je ti jashtë Basta. mrena. Ti absolut fake nuk je mrena. Bravo. Që ky je ti. Bravo. Ti më kjep, do të ti je motra ime, ti je nona ime, që dim kush jam unë, apo? O, për ty e di që Bravo. Kosova. Po, apo krejt Kosova, O, krejt Kosova, se ti Ua. ke dalë në intervista për shëstane. Unë e kur në intervistë nuk kom po të fol për art tëndin. Pos që të ka qitë dikush të thonë më ka mashtru, Bravo. mi ka marrë paret, nuk ma ka dhonë shpin, ke bu falsifikim dokumentave, Cilë edhe dokumenta? ke kërku në çdo intervistë tënde nuk po më ftojnë me him Big Brother, nuk po më ftojnë me him Big Brother, edhe që e ke bu protestën me mas shumë të pjesëmarrës, u kon Me tre protesta jote, me 3000 veta. Aleti, ka him big edhe ka edhe karakterin e vet e ka pshty. Edhe Bravo. fytyrën e vet e ka pshty për. Po, ala vete. jam këtu. E ka arrit qëllimin me him big edhe fytyrën e vet me A e Edhe jam. din ti që, a e din ti që publiku t'ka votu veç me to dhe ku po shkon poshtërsia jote? Bravo. A e din? Ti ko ke kon për ti ke votuar. Ty do me thonë publiku t'ka votu veç me to dhe ku shkon i poshtërsisë si ti. Bravo. Veç dhe ku shkon, Po, dhe ku shkon. bravo. E ka po, mo ka Bravo. thonë, pa, Ba, ka Tash thënë kështu, mo, ha? ti- Ta këqyrin premte, Tash ti- pra. Ta këqyrin, premte, po. Prandë ti... E, ja, diçka thënë këta, dhe premten e kalume thanë. U kry. Po të kallzoj drejt lab, seriozisht e kam për premten e kaluar, hala se besoj që e ke kaluar. Ha? A e kumton që nominimi më i fortë kon, apo? Kam thonë për performancë ma shumë, për rrezik 100% i kon ti po. Ani mo që të pramte. U, këtë premten as e shoh rrezikshmëri. Që aty u çuditna. Këtë premte pasha abën teme, abën unë se shoh fare. Me mu, ku na me na kujt tjetër se ku na la. Që unë e ku pe shoh rrezik, të më thonë, ty Klodrin Publika ato. do më thonë, Mu Klodin e dojë. Qa do është me lënë A ta kom thonë çto? A është rregull? Çfarë Mos ta ku poshtërsie mos ta ku është? mu ofendu. tha mendimin tem, jam çuditshëm. Finale ti akoma. Inshallah. Shko në finale Dolce! Hajde Dolce. Hajde Dolce. A me finale kënaqesh apo ki qef edhe më shumë Pa se të finale? them me... Shkon një madam, Ua! shkon një bukuri, e jo një ofendus, bullizus, rrenc, mashtrus si puna jote. Qysh ka me shku në finale puna jote? Qysh ka me shku, e, qysh, qysh ka mundësi me shku? O s'paku jam krenar që nuk kam sharë këtu me fjalë të armikut. Për çka je krenar? Me fjalë të armikut. Ti që armikun e ke, e ke përmend 58 Armikun e kam ato. Gjithmonë kam e përmend që në tani shqiptaria që armikun e kena Serbin. Ka dikush reklama ma shumë se ti armikut. Kush ma shumë ati venit atje se kena ma armik si kena bo reklam si shtu. Po. Unë thash, po. I vetmi banor, për këtë edicioneve, ti e ka një vetmi që e ke pru që të Serbin. Po Normal, që armikun e kena ato. Ti je i vetmi. E na kena armikun. Ti je i vetmi që e ke pru kena armik ato. E kena armik cila shan, cila shan në gjuhë të tyre. Mund ki armik Jo, e kemi të vetmit armik e kemi atë. Jo, as lojës kam armik. Armiku, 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 armiku. Ti mund veç në lojëm ki armik. Valla, boll bare. Ti mund veç në lojëm ki armik. Unë jam puro shqiptare. Puro. Ti mu veç në lojë mundet më pas armik. Ja të bu kongë për neve. Kam u knaqë tash të kesh. Kush të bu kongë? Londrimi po më kongë. Në vërtet? Po. Po tash i ka dalë dhe jera kongë, se do është pak ma herë. Baba është labinoti për 2 minuta. Po, po për sa minuta? As kongën tonë se këndu E, fal, fal, për sa minuta Bugatti e ku bu kongën? Pranoj këtu. Edhe një herë për s'më kuptoj. Dalloj me të lutna doj sene, se kina kesh bashk. Ba, e na knaq, su ma merr ti. Po se këto këndoj gjithmonë bashk. E, jo, kesh, kesh. Po. Me dhe me këtë Doj sene, që se na katër, na katër, kina lujt strategjit lojës, atë mund është me thonë ju ka hup lojën, nas kena fol për strategjit lojës. Na kina kesh. Po e ngam ju dy të bës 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 del shi Unë jo, unë jam fut me Benitën tonë kur u largoj shi çatje. Që bës bës bës, unë të kallzojnë, po s'kam nevojë me dhon llogari ti. Po, po, o Benitës, nga Benita s'ka nevoj me fol, hiç, unë me që këqyri Benitën edhe më kjo ma konfirmon, mu veç me po, sy edhe me sy. Po, llogariti s'ke nevoj, o, Benita mu ma konfirmon, hiç me llaf nuk ka nevoj, fjallë kjo s'ka nevoj me që Keshmin, se ma ka bo që këtë djallë, pavarësisht se ma ka dhonë, leja të lafët, sun ja heki se më ka shti me kesh me zemër, me gjithë, po, është fali, a te përzi është pse po rrin, pse po rrin, vlla, i ka do sene se bojnë mu me kesh. Ore, ju keni ndojtë gjithmonë Qysh bani ju dy në shku keni kesh me labin, labi të bullizu aurorën qysh kesh si kali, i the ke si kali kesh. Hajde kongën, hajde. Ju kesh me qita ju do ke qika. Që kjo ju do ke.